Një gol I ardhur në minutat e fundit të lojës me autor shqiptaro Macedona Sinadili I dha fitore në shtëpi Vllaznis përballë miqve të Kukesit. Fitore kjo e rëndësishme për shkodranët, por që në të njëjtën kohë shpalli I kampion kryeqytetasit e Tiranës, që matematikisht siguruan trofeun e sezonit 2019-2020 dhe të 25-ti në histori 100 vjeçare të këtij klubi. Goli I Adilit 2 minuta para fundit të kohës së rregullt u ka mjaftuar kuqebluve për të marrë fitoren e 12 në këto 34 javë dhe për të ngritur në kuotën e 45 pikëve, 2 më pak se sa Byllisi I vendit të 7. Ndërsa kanë mbetur edhe 2 ndeshje për përfundimin e kampionatit. 90 minutat e lojës shfaqen një panoram krejt tjetër të Kukesit, që shfaqi lodhje në fush dhe nga ana tjetër një Vllazni që megjithse pati jo pak raste, I shpërdoroi ato. Tekniku Hysen Dedja, duke mos e fshehur gëzimin e kësaj fitoreje, I cilësoi edhe 2 ndeshjet e fundit si finale për djemtë e tij, me qëllim që duke shpresuar edhe tek një gabim I Byllisit të shmangin play-outin. Shumë e rëndësishme ishte kjo fitore, me vjen keq që nofta ka ardhë në një periull nofta që jena edhe të dëmtum. Karakteri kësaj skuadre mund të rritet vetëm me stërvitje. Do të filloj me dy seanca në ditë. Edhe duhet I falenderoj këta çuna që më janë përgjigjur në këta temperatura të larta, janë edhe këta të përgjegjshëm për punën që kanë nisur. Me këtë motiv do të jenë edhe për ditën e premte me Partizanin. Me këtë psikologji do të shkojmë ju e shikut vetë që skuadra ka reaguar, ka lojtar cilësor. Ka lojtar cilësor, pavarësisht se edhe kundërshtari I rradhës për Partizani është një skuadër në formë për momentin, motivet tona janë më të mëdha se të Partizanit ose skuadrave tjera. Dedja shpreson që Tirana të vijojë të luajë deri në fund pastër dhe të mos tolerojë pas sigurimit të titullit. Dëshiroj edhe nga ekipet tjera që të bëjnë garën e rregullt. Tirana të bëjnë garën e rregullt, pra do të kurorizojnë atë ditë do të çojnë trofeun. Ka rëndësi shumë të madhe që edhe ata që ta ashtu me un flas sot për interesat e ekipit ton, qytetit ton, ata duhet të takurorizojnë atë kupë me I fitore. Kolegu I ti, Kukesit, Orges Shehi, pranon se djemët e ti e shfaqën lodhje në fush, dhe taj që u shfrytzua nga Vllaznia. Jemi nduhet bëjmë atë mirë, e kishën të vështirë, së të mos pasat I të eliminimi që në godit edhe nga anë fizike, por edhe nga anë psikologike, shu që humë takimin dhe së në bedhe që tjetër, vetëm të urem kundështarën që për arritit. Shehi nuk pranoi të përgjigje akuzave të presidentit Gjici, se faji që Kukesi nuk arriti objektivin e trofeut është edhe I trenerëve. Presidenti është hierarkia më e lartë. Se çfarë deklaratash bën presidenti nuk është kompetenca ime të komentoj. Sigurisht që presidenti investon dhe ka drejt bëjë edhe kritikat e veta, kështu që nuk duhet fare të komentoj deklaratat e punëdhënësit tim. Autori I golit me Vllaznia Adili premton se me të njëjtin objektiv do të luhet të premten përballë Partizanit. Mundi I gjithë futbollistëve që dhanë shpirt në teren, në fund u kurrizua me gol, për fat të mirë, unë isha ai që e dhash gol. Pa dyshim që do të shkojmë përfitore, por ne këto dy ndeshje janë dy finale të mëdha, do të kenë më shumë vlerë se ndoshta edhe finalen e Champions League. Adili shton se do të respektoj deri në fund kontratën. Kontributi im do të vazhdoj pa marë parasysh që jam të Vllaznia, jam të tjetër kund, unë gjithmonë e japë maksimumin nga vetja se nga kjo unë jetoj familje I me Hamburg dhe pa dishim që të tapë 100%. Vllaznia luan të premte ndeshjen e parafundit me Partizanin në transfert në orën 22:05 minuta.